меня пошлындеде дашты. Привилеща. Тындашна фиала зоди даш привилеща да чуваш. Фиала зоди шу че лето. Шоем на фиала зоди сот. Нарса рефлектоем дэ чфар еми дуге галюар. Чфар мун теми пер кон на цилен я тоем. А мун теми че на тем бушера пьот ме сфида. А мун теми че ям сфида та форта. Ям сфида duke filluar që nga në mënyrë fjalë për fjalë trondisim tokën mbi cilën qëndrojmë. Edhe sfida më e fundit që po kalojmë, koronavirusi ka ndryshuar mënyrën se si ne jemi duke jetuar. Ka ndryshuar mënyrën se si fëmijët luajnë me njëri tjetrin ose se si prindërit kujdesen për ta që të luajnë. Ka ndryshuar mënyrën se si të rinjt shkojnë në shkollë apo studiojnë, ashtu edhe se tu është ata që janë në universitet. Ka ndryshuar mënyrën se si të ata më të rriturit po shkojnë punë, punojnë ose në qëse ka një punë, fakt sepse ka pasur disa vështirësi, lidhe me rifillimin e disa se tu është pjesëve të ekonomisë. Gjithashtu ka ndryshuar mënyrën se si të vjetrit kalojnë kohën e tyre. Ka ndryshuar mënyrën tonë të jetesës. Ka ndryshuar mënyrën se si ne komunikojmë me njëri tjetër. Kështu që mund themi që janë kohë të mbushura plot me sfida. Dhe duke sigur këto sfida janë duke vënë në provë shumë gjëra në jetën tonë. Por letë mos harrojmë, në thelbë, këto sfida janë duke vënë në provë besimin tonë. Pyetja është, si jemi ne, si ndihemi? A jemi të frikësuar? Okej, pra si ndihemi ne? Si jemi? A jemi të frikësuar? A jemi të tronditur? A jemi, si thua është, ndihemi të vetëmuar në të gjithë këtë situatë. Edhe nuk janë ndjenjat pazakonte, pra nuk duhet të anashkalojmë si thua është mënyrën se si jemi ose se si ndihemi, sepse Perëndia kujdeset edhe për ndjenjat tona. Por letë mos harrojmë, letë shkojmë tek Perëndia në mënyrë që të mund të marrim forcë këtë mëngjes, që të mund të inkurajohemi, që të sigurohemi që ai është me ne. Edhe fjala e Zotit ka premtime të mrekullueshme edhe inkurajime të mrekullueshme. Edhe në fakt do të shkojmë pikërisht tek fjala e Zotit sot për të marrë premtime dhe inkurajime në mënyrë që të forcohemi prej Zotit tonë, Perëndisë tonë. Vemi tek seria e verës. E kemi titulluar si të mposhim shqetësimin dhe frikën. Dhe është mjaftë, se të thuash, i shkon situatës të cilën përgallojnë. Në gjatë gjithë saj kohë, kemi qenë duke parë mesajë që kanë bëjë pikërisht me këtë temë. Edhe është java e tretë, javën e parë, kemi parë pra si të, më falë, mos u shqetësoni, sepse Perëndia kujdeset për ty, ka qenë Genci që ka predikuar nga Mateu. Javën e kaluar, unë nuk isha këtu, për pastriti, duhet këtë predikuar nga Eksodi 16, ku Perëndia siguroi në mënyrë të mrekullueshme, në mënyrë që ne të mund mbështetemi tek ai çfarë Perëndia siguron. Edhe ti zëm besë aty. Gjithashtu edhe nga Gjoni kapitulli 6. Por sot do të shohim pikërisht nga Jozueu, kapitulli i parë, vargjet, nën vargjet e para, dhe do të jetë tema pikërisht i fortë dhe trim, e cila është pikërisht në pasazh dhe është disa herë, përsëritet disa herë. Le ta lexojmë fillimisht pasazhin në mënyrë që të mund të familiarizohemi pak me të. Nëse e keni hapur Biblat, mund ta ndiqni nga ekrani, domethënë është në ekran, dhe është pak ndryshe ndoshta nga përkthimi që keni në Bibël. Le ta lexojmë. Dhe ndodhi që pas vdekjes së Mojsiut, shërbëtori i Zotit, Zoti i foli Jozueut, birin Nunit, që i shërbente Mojsiut, për t'i thonë: Mojsiu, shërbëtori im, vdiq. Dhe tani, ngriu, kalo këtë Jordan ti dhe gjithë këtë popull,
drejtvendit të cilin unë jam duke u dhënë atyre bijve të Izraelit. Çdo vend të cilin shkel ta bani këmbës suaj, unë u kam dhënë juve siç i premtova Mojsiut. Nga shkretë të tjera dhe ky Liban dhe deri tek lumi i madh, lumi e Eufrat, gjithë tokën e Hejteve dhe deri tek deti i madh, në perëndim të diellit, do të jetë territori juaj. Asnjë njeri nuk do të mund të qëndroj para teje gjithë ditët e jetës tënde. Ashtu siç kam qenë me Mojsiun, do të jem me ty. Nuk do të të lë, nuk do të braktis. I fort dhe trim, sepse ti do të bësh që ky popull të zotrojë tokën të cilën u betova t'u jap etërve të tyre. Vetëm i fort dhe shumë trim për të mbajtur dhe për të bërë të gjithë ligjin të cilin Mojsiu shërbëtori im të ka urdhëruar. Mos u shmang prej ti djathas dhe majtas, me qëllim që të kesh mbarësi kudo që të shkosh. Mos të ndarë ky libër i ligjit nga goja jote dhe medito mbi të ditë e natë, në mënyrë që të kujdesesh të bësh të gjitha që janë të shkruajtura në të, sepse atëherë do të ecësh përpara në rrugën tënde dhe atëherë do të kesh mbarësi. A nuk të kam urdhëruar? I fort dhe trim, mos ki frikë dhe mos u trondit, sepse Zoti, Perëndia yt, është me ty kudo që të shkosh. Po le të lutemi. O Perëndi, ti njeh zemrat tona këtë mëngjes dhe ti e di se si ndihemi. Falenderojmë për fjalën tënde dhe bëj të mundur sot Perëndi që nëpërmjet fjalës tënde të mund të inkurajoni sot këtë mëngjes. Dhe të shikojmë premtimet dhe inkurajimet e tua të cilat janë për ne. Dhe i besojmë këto sepse për shkak se kush ti je. O Zot Perëndi, bëre këtë për lavdinë tënde. Libri Jozueut është i njohur edhe për triturit edhe për kalamajt. Në qoftë keni qenë në shkollën e dielës, keni qenë pjesë e një prej shkollës dielës kur historia që tregohet është Jozueu edhe çfarë ai bëri për të hyrë në tokën e premtuar. Por le të shikojmë pak në çfarë sfondi zhvillohet, në çfarë sfondi zhvillon, fillon pikërisht kapitulli i parë i librit. Dhe ndodhi që pas vdekjes së Mojsiut, këto janë fjalët e para tek vargu i parë, dhe ndodhi është një mënyrë në gjuhën hebraike e cila bën lidhjen e çfarë në fakt është duke ndodhur pikërisht tani me ato çfarë kanë kaluar në të shkuar. Dhe libri i Jozueut vjen më një herë pas librit të ligjit për të rirë, të cilin sa po kemi lexuar, unë i kërkova Gezi që lexojmë pikërisht, është kapitulli i fundit i ligjit për të rirë, kapitulli 34, të cilin e kemi lexuar dhe është çfarë është duke ndodhur? Zoti i thot Mojsiut, ti do vish me mua, kaq ishte jeta jote këtu. Ti nuk do të hysh në tokën e premtuar, do të jetë pikërisht Jozueu, të cilin unë kam zgjedhur. Forcoje atë dhe Mojsiu bën pikërisht këtë. Në moshën 120 vjeç mbas 40 vjeve të shërbyrit të Perëndis, Mojsiu shkon të jetë me Zotin. Dhe le të përqendrohemi pak pikërisht tek personazhi i parë që na prezantohet tek vargu i parë, është pikërisht Mojsiu. Edhe çfarë dim nga 5 librat e parë të Biblës, të cilët janë librat e ligjit, të cilët ai vetë i shkroi, ndoshta përveç kapitullit fundit, sepse i desh shkonte me Zotin, nuk mund ta shkruante dot. Ndoshta Jozueu ose dikush tjetër e shkruajti. Por çfarë dim nga dhe dim shumë fakt rreth Mojsiut. Por do të përqendrohemi pikërisht vetëm tek ajo çfarë ne po lexojmë edhe te kapitulli i fundit lidhje me disa gjëra shumë të rëndësishme me kush Mojsiu ishte. Dhe çfarë na thuhet? Me një herë është Mojsiu shërbëtor i Zotit. Tashi, shërbëtor i Zotit është një titull zyrtar, si mund ta themi, okay? I cili në fakt nuk ju vendos Mojsiut nga njerëzit, pavarësisht se
Do më thënë, këtu citohet nga i që shkruajti librin e Jozuës, pa tjetër është i frymëzuar nga fryma e shenjtë, edhe te kapitulli 34 citohet pikërisht nga i që shkruajti kapitullin 34, por një varë më poshtë thot shërbëtori im, dhe është pikërisht Zoti që po flet. Titulli vjen pikërisht nga Perëndia. Dhe të ishte shërbëtori Zotit, ishte, si thuash, diçka që Zoti ti kishe gjetur pëlqim në sytë e Zotit. Zoti ka aprovuar dhe Zoti ka zgjedhur në mënyrë që të përdor për të përmbushur atë të cilën ai donte të përmbushte. Shërtori i Zotit ishte profeti i Zotit, me të cilin fliste sy për sy. Zoti fliste sy për sy me Mojsiun. Dhe gjithë qëllimi është Jozueu. Domethënë në çfarë të shohim është se Zoti i drejtohet Jozueut dhe le të themi Jozueu dhe Mojsiu dhe si lidhen këto të dy bashkë pikërisht në këtë moment mjaft të rëndësishëm të kombit Izraeli ndërse janë gati për të hyrë në tokën e premtuar. Misioni i pasi e nxori kombin e Izraelit nga sklavëria në Egjipt, misioni i Mojsiut i dhënë nga Zoti ishte pikërisht që të bonte të njohë vullnetin e tij. Ligji erdhi përmes Mojsiut, thot apostulli Gjon, tek Ungjilli sipas Gjonit. Dhe për shkak të kësaj, për shkak se si ai komunikonte me Perëndin, për shkak të misionit që Perëndia kishte dhënë, kishte autoritet dhe respekt, gëzonte për autoritet dhe respekt të madh përpara gjithë popullit. Dhe pa tjetër, Jozueu ka qenë duke e vëshkuar Mojsiu. Por me vdekin e ti, Zotë thot, pra, vargu parë thot, pas vdekjes e Mojsiu, dhe vargu i dytë thot, dhe tani, dhe më thëmë, Mojsiu vdish. Qëfar do thot kjo për Jozueu? Do thot që drejtimi i popullit të Izraelit, do të binde pikërisht mbi Jozuen. Dhe është edhe një herë, momenti është mjaft i rëndësishëm. Pesha që ai duhet mbaj, është mjaft e rëndësishme. Dhe këtë nuk është që, do më thënë, Zotia komunikon drejt për drejt Mojsiut lidhje me zgjedhjen e Jozueut për të drejtuar kombin e Izraelit dhe thot të numra 27-18, atëherë Zoti i tha Mojsiut, Mojsiu i kërkoj Perëndis, o Perëndi, zgjidh dikë në mënyrë që ky popull mos jetë si dele pa bari, si kope pa bari. Zgjidh dikë nga populli yt. Okej, thot Perëndia. Atëherë Zoti i tha Mojsiut, merr Jozueun, birin e Nunit, njeriu brenda të cilit është fryma, dhe vëre dorën tënde mbi të. Pikërisht Mojsiu bën këtë në sy të tërë asamblesë përpara priftit, kërë pritë Eleazari, edhe vënduart, marrin edhe miratimin e urimit, dhe Perëndia e zgjedh Jozueun që tjetë pasuesi i Mojsiut. Por, a është Jozueu i friksuar, i tronditur nga qëfar ka përpara ti, andihet a i i vetmuar, edhe shojmë, vendodhi që pas vdekjes së Mojsiut, shërbëtori i Zotit, Zoti i foli Jozueut, birin Nunit që i shërbente Mojsiut për t'i thënë. Personazhi i dytë në fakt aty është Zoti, por ne do kalojmë fillimisht tek Jozueu dhe pastaj do të kthehemi tek Zoti për hir të renditjes. Dhe kush është Jozueu? Çfarë dim për Jozueun nga 5 librat e parë të ligjit? Edhe prap dim shumë, në fakt do t'i përmbledhim pak shpejt, sepse nuk duam të humbasim shumë kohë tek pjesa e shkrimit e cila në fakt është më e rëndësishme për neve, se thuash mos të humbasim kohë në hyrje, por të kalojmë për sa shpejt sa mundemi tek pjesa kryesore. Çfarë dim për Jozueun? Emri i tij në fillim nuk ishte Jozue, ishte Hoshea që do thot shpëtim ose çirim. Dhe ju ndrua pikërisht nga Mojsiu dhe këtë mund ta shihni tek Numrat, kapitulli 13, vargu 8. Numrat
13:16, pra shkur Mojsiu i vuri Joshua zbirit e nunit emrin Josue, që në fakt në hebraisht është Jehoshua, që do të thot Zoti është shpëtimi. Okay? Pra nga shpëtimi, të shi Zoti është shpëtimi. Edhe, e kemi parë të me Avramin, me Sarën, kemi parë se si Zoti ju ndroj e emrat atyre. A kishte qenë në shërbim të Mojsiu që në rinjin e ti. Dhe mund të shohim këtë tek Eksodi 24:12-13. Ndihmësi i tij, asistenti i tij, mund ta quajmë, u zgjodh si një nga ata që do të shkonin për të parë tokën se sa e mirë ishte toka dhe çfarë Mojsiu sugjeroi është që ata që do zgjidhen të jenë ata nga princat e secilit nga fiset. Dhe për fisin e Efraimit, pra ishte nga fisi e Efraimit, u zgjodh pikërisht Josueu. Por që të ishe një princ do të thotë që në karakter ishe i përqyrë për para Perëndisë dhe këtë sugjeron edhe Mojsiu në fakt e fillimi i ligjit për të riu, kur thotë ku unë ju thash që zgjidhni nga fiset tuaja njerëz që të ishin të urtë dhe me karakter të perëndishëm. Do thotë që ai ishte i tillë. Ishte trim, sepse bashkë me Kalebin solli një raport të mirë për tokën dhe ishin vetëm këta të dy nga 12 fiset që solën një raport të mirë sepse gjithë princat e tjerë than ka gjigant atje. Nuk mundemi ta pushtojmë këtë tokë. Toka është e mirë dhe këtë raport solën. Vendi që kemi përshkruar për të vëzhguar është një vend i mirë, shumë i mirë. Pra than Kalebi dhe Josueu, në rast se Zoti kënaqet me ne, do të na qojë në këtë vend dhe do të na japë neve një vend ku rrjet qumësht dhe mjalt. Vetëm mos ngrini krye kundër Zotit. Çfarë më ndodhë është ata po rebelojnë kundër Mojsiu. Ka gjigant, Mojsi, pse nuk na le në Egjipt? Pse na solle që të vdesim këtu në shkretë të tjerë? Nuk mund t'i poshtim këta gjigant, por Kalebi dhe Josueu thonë, në qëse Zoti është me ne, mos rebeloni kundër Zotit. Pra është trim sepse luftoi edhe ndaj Amalekitëve. Dhe ishte pikërisht Mojsiu që i tha, gjeje për ne disa burra në mënyrë që të përballemi me Amalekitët. Nuk e di nëse kujtohet betejë me Amalekitët, është Amalekitët u ndeshkuan nga Perëndia pikërisht, në fakt, edhe për gjërat e tjera, por gjëja e fundit që ata bën erdhën nga mbrapa, atje ku ishin njerëzit më të lodhur, të në mosh dhe fëmijë dhe i sulmuan. Dhe Mojsiu qëndroi në kodër dhe mbante duart ngritur derisa të gjitha amalekitët të ishin zhdukur. Dhe ishte Josueu në krye të betejës. Josueu zgjodhet nga Perëndia për të qenë drejtues i popullit, për t'i futur ata në tokën e premtuar e pam pak më përpara, pra pikërisht tek ligji e pamë nga numrat, po mund ta shohim edhe nga ligji për të rirë. Janë disa vargje, duke filluar nga kapitulli i parë. Por Josueu, biri i Nunit që qëndron para atij, ka për të hyrë, forcoje sepse ai do të bëjë Izraelin të zotërojë vendin. Është Zoti duke i folur Mojsiu. Por jepi urdhër Josueut, forcoje dhe jepi zemër sepse ai do ta kalojë Jordanin në krye të këtij populli dhe do të bëjë Izraelin zot të vendit që ke për të parë. Dhe edhe në kapitullin e 31 që do ta shohim pak më vonë, është pikërisht Zoti që i flet edhe Mojsiut edhe Josueut. Por është ndryshe kur dikush tjetër drejton dhe ti mund të ndjekësh, ti mund të jesh trim, ti mund të tregosh kujtësi, ti mund të tregosh karakterin tënd, por situata nuk është më e tillë sepse Mojsiu ka vdekur. Dhe gjithë pesha po bie mbi Josueun. Në pyetja është pra edhe një herë, a është Josueu i friksuar? A është ai i tronditur? A është a ndihet vetëm? Dhe do duhet të them që përgjigjja është po. Kemi arsye të mendojmë që Josueu po ndihet në mënyrë të tillë sepse është pikërisht Zoti i cili i flet Josueut. Dhe nuk është hera parë që Zoti i flet Josueu. Sepse i ka folur edhe më përpara, thashë tek ligji për të rinë mund ta shohni çimin kon tuaj, janë tre inkurajime që jepen aty.
Mojsiu ndërsa e kupton që koha e tij për të vdekur është afër, me gjithë asamblen e Izraelit dhe i thot, jini të fortë dhe jini trima sepse Perëndia do të jetë me ju. Po e perifrazoj, pra nuk është domethënë mund të thëj diçka jashtë, por para shumë është kjo. Tek vargu 6, 31-6. Tek vargu 7 dhe 8 është Mojsiu, që i cili merr Jozueun e vendos në mesin e asamblesë dhe i thot, "Ji i fortë dhe trim, sepse Perëndia do të jetë me ty." Gjithashtu. Dhe pastaj Zoti e merr Jozueun dhe i drejtohet në të njëjtën mënyrë, "Ji i fortë me vetrim do të jenë me ty." Tek pra ligji për të rirë 31. Dhe ishte ndërsa Mojsiu ishte akoma gjallë. Por tashi Mojsiu ka vdekur dhe Zoti i duhet. Si thua ti shkoi ball për ball. Nuk na thuhet se si Zoti i foli Jozueut, okay? Domethën ball për ball tashi po themi e dim që është sigurt që Zoti i foli. Se si i foli nuk na thuhet, nëse ishte me veprim, nëse ishte në ëndër, nëse ishte ball për ball, nuk e di. Por kemi këtë siguri që Zoti i foli Jozueut. Dhe çfarë din për Perëndin deri nga 5 librat e parë të ligjit? Për secilin nga këto karaktere do duhej, domethënë do kishim bërë një, si thua, studim më vetë ose për se ku vjen te Zoti. Domethënë duhet dini vetëm këtë emri është Jahve, okay? Është Jahve që përdoret këtu, i cili është emri personal me të cilin Perëndia do që të njihet. Nga kombi i Izraelit. Herë e parë që e gjeni, do ta shihni te kapitulli i 2 i Zanafilës, duke filluar nga vargu 4, por nuk është në formën Jahve, por është Jahve Elohim. Dhe pastaj në kapitullin 4, kur Eva lin Kainin, thot mora një djalë prej Zotit, është herë e parë që e gjeni fjalën Zoti. Dhe është Perëndia personal. Perëndia i plotfuqishëm është Elohim në fillim, Perëndia krijoi qiejt dhe tokën është pikërisht Elohim, dhe kur vjen puna e shfaqjes në mënyrë se si Perëndia njihet dhe sa personal ai është pikërisht emri i Zotit që përdoret është Jahve. Dhe këtë do ta gjeni është emri më i përdorur i Zotit, është mbi 6500 herë në vjetën e vjetër vetëm. Atëherë Mojsiu i tha Perëndis, ja, ku të shkoj të biri Izraeli dhe të them, Perëndia i etërve tuaj më ka dërguar të ju. Po të jetë se ata më thonë, cili është emri i ti? Që përgjigje duhet të ja? Perëndia i tha Mojsiu, unë jam ai që jam. Në rënjën e Jahves është pikërisht folja, është he, jot, he, që do thot të ekzistosh. Dhe kam përshtypjen nuk është shumë e qartë, por Jahve duhet vi, sepse rënja e fjalës është aty. Unë ekzistoj sepse ekzistoj, unë jam ai që jam, ky është Perëndia me këtë emër, do ai që të njihet. Pse? Do të Perëndia i tha akoma Mojsiu, do të thuash kështu bijve të Izraelit, Zoti Perëndia i jetëve tuaj, Perëndia i Abrahamit, Perëndia i Isakut dhe Perëndia i Jakobit më ka dërguar tek ju. Ky është emri im për jetë. Ky ka përqenë gjithnjë emri me të cilin do të kujtohen nga të gjitha breznit. Jahve, flet Jozueun. Çfarë ka Perëndia për t'i thënë? Pa kemi këtë siguri, a e di Perëndia se çfarë është duke ndodhur në zemrën e Jozueut? Pra ne mund të inkurajojmë njëri tjetrin, duke ditur se e dim se çfarë është në zemrën e personit tjetër i cili mund të jetë i rënë, mund të jetë i si thua i tronditur, i friksuar, dhe mundohemi që të japim kurajo personit. Por në fakt nuk e dim tamam se çfarë është duke ndodhur, vetëm në çonse personi na thot. Në çonse Perëndia po thot i fortë dhe trim, nuk do të lë, nuk do të braktis, kemi këtë siguri, ai person nuk është i fortë. Nuk është trim në këto momente, ndihet vetëm. Për shkak se barra që ka për të marrë bisuve është mjaft e rënd. Për shkak të situatës në të cilën gjendet, e cila ka nevojë që Zoti t'i flasë. Dhe Zoti flet. Dhe çfarë i thot? Mojsiu shërbëtori im vdiq. Dhe tani
ngrihu. Kalo këtë Jordan, ti dhe gjithë ky popull, drejt vendit të cilën unë jam duke dhënë atyre bijve të Izraelit. Ditët e bajtimit kishin mbaruar ndoshta. Edhe kishin bajtuar për 30 ditë, nuk ishte e jashtëzakonshme 30 ditë. Okej, okay? Normalisht ishin 7 ditë. Por keni parë pra, Aronin bajtuan 30 ditë, ju kujtohet se për sa bajtuan për Jakobin? Diku si 70 ditë. Bajtuan për Mojsiu gjithashtu 30 ditë dhe tashi nuk e ndim tamam se çfarë po ndodh, por i friksuar, i tronditur, i ndjerë vetëm, Josueu ka dyshime se çfarë duhet të bëjë. Si thuash, ka nevojë që Perëndia t'i flasë. Dhe Perëndia i flet dhe thot, ngrihu. Ngrihu tani, dhe të dyja foljet janë në formën urdhërore, por dua që mos nga troni formën urdhërore gjithmonë, nuk është urdhërore, do më thonë, nga tonacioni mund t'a dini se çfarë do të komunikojë. Elio, ngrihu tani. Jo, mos më ngri, Elio. Kjo do thot një urdhër i cili është pak si i rrët. Elio, ngrihu. Kjo do t'ishte më e më but. Dhe ka në kontekst të inkurajimit dhe mendoj është pikërisht çfarë Zoti po bën. E di se si gjendet, si ndihet Josueu dhe i thot, ngrihu. Dhe tani ngrihu. Kalo këtë Jordan, ti dhe gjithë ky popull. Dhe shko tek toka të cilën ti ke thënë është vend i mirë, është shumë i mirë. Në qoftë se Perëndia është me ne, do të na e jap. Ti vetë e the, Josue. Por ishte ndoshta më kollaj atëherë sepse Mojsiu duhet drejtonte. Por tash ti do t'i fusësh ata drejt vendit të premtuar, çdo vend të cilin shkel ta bani. Okej. Okay. Duhet të kuptojmë edhe këtë, në atë kohë Jordani nuk është një lumë që kalohet kollaj. Është në fundët të sezonit të korrave, kur në Izrael shirat janë të bollshme. Që të thotë Jordani, dhe më thënë, ndosha ka kapacitetin më të madhë dhe nuk është mjaft e kollajshme. Zotë sigur të presim edhe pak derisa të bjerë Jordani, jo, tani, Josue duhet të ngrihesh. Çdo vend të cilin shkel ta bani i këmbësuaj, unë ua kam dhënë juve siç i premtova Mojsiut. Cili është vendi? Nga shkretë të tjera, është shkretë të tjera në jug, shkretë të tjera e Arabisë, dhe deri te ky Liban. Liban në hebraisht do thot i bardh. Ka të bëjë pikërisht me vargun e maleve, i cili është i bardh për shkak sepse është mal mjaft i lartë dhe koga e maleve është gjithmonë e mbuluar me borë, prandaj quhen të bardhë. Dhe është pikërisht territori në veri. Pra nga jugu në veri, nga lindja, e cili është lumi i madh, lumi e Ufrat, dhe deri në, pra gjithë tokën hiteve, e hitejt ishin fisi më i njohur, do është apo nga fisi që jetonin në Kanan, dhe ishin në pjesën jugore të tokës që Perëndia ju premtoi, dhe deri tek deti i madh, i cili është në Perëndim, i cili është deti mes dhe, që ne e njohim sot, në Perëndim të Diellit, ky do të jetë kufiri juaj ose territori juaj. Kufiri dhe territori është pak a shumë një lloj. Zoti po i jep kufit. Ky do jetë vendi, të cilin nuk është hera parë që Zoti e prezanton këtë. Mund ta shikoni kur ai i tregon Mojsiut, mund ta shikoni tek Ligji për të rinj gjithashtu kur ja përsërit, cili ishte vendi? E kemi parë edhe kur ai premton Abrahamit, i jep pak a shumë kufisë se cilët do të ishin kufit, pra nuk është era parë, nuk ishte i panjohur se cili ishte territori që ata duhet të trashëgonin. Dhe çdo vend të cilin shkel ta bani i këmbësuaj, unë ua kam dhënë. Okej, okay, një nga hebraishtja, unë jam duke marrë hebraisht, falenderoj Astritin, ai ka ndihmuar gjithashtu në përkthimin e kësaj. Por lidhje me foljet. Ndarjet e foljes në hebraisht janë dy kategori të mëdha. Kategori që tregojnë që veprimi është i sigurt, ka marrë fund. Okej? Okay? Dhe veprimi akoma nuk ka marrë fund. Këto janë dy kategori. Si mendoni, është unë ua kam dhënë juve siç i premtova Mojsiut. Indar, kam baruar,
Kjo është trashëgimi për ju. Nuk e kanë zgjedhur ata tokën që do trashëgojnë. Është Perëndia që ja u jep trashëgimi dhe Perëndia e ka vendosur këtë sepse ai është Perëndi. Kalon tek pjesa e cila është mendoj mjaft si thuash me kohën që ne po kalojmë për ta parë dhe për ta shqyrtuar. Lidhim me premtimet dhe inkurajimet që Perëndia vazhdon Zoti, vazhdon t'i japë Jozueut. Le lexojmë vargjet 5 deri në 9 dhe shikoni pjesët që janë të, domethënë më të fortë dhe të nënvizuara. Asnjë njeri nuk do të mund të qëndroj para teje gjithë ditët e jetës tënde. Ashtu si që kam qenë me Mojsiun, do të jem me ty. Kjo është e para që është e nënvizuar. Nuk do të lë, nuk do të braktis. I forë dhe trim, sepse ti do të bësh që ky popull të zotërojë tokën të cilën u betova t'ua jap etërve të tyre. Vetëm i forë dhe shumë trim, për të mbajtur dhe për të bërë të gjithë ligjin, të cilin Mojsiu shëptoni im të ka urdhëruar mos u shman prej ti djathas dhe martas, me qëllim që të kesh mbarësi kudo që të shkosh. Mos të ndahet ky libër i ligjit nga goja jote, dhe mediton mbi të ditë e natë, në mënyrë që të kujdesesh të bësh të gjitha që janë të shkruar në të, sepse atëherë do të ecësh përpara në rrugën tënde, dhe atëherë do të kesh mbarësi. A nuk të kam urdhëruar, ji i fortë dhe trim, mos ki frikë dhe mos u trondit, sepse Zoti, Perëndia ytë, është me ty, kudo që të shkosh. Vini re, ndoshta është më e qartë këtu, janë të njëjtat të nënvizuara, do të jem me ty, ji i fortë dhe trim, që të kesh mbarësi, mos të ndahet ky libër i ligjit nga goja jote. Atëherë do të kesh mbarësi. I fortë dhe trim, Zoti, Perëndia yt, është me ty. Quhet strukturë kiastike, e cila ka në formën normalisht është x, domethënë dhe cili është thelbi i gjithë kësaj, domethënë pse e vendosa në këtë formë, ose pse është në këtë formë? Është për teksuar pjesën që është në mes. Aja dhe pra mendimi që është tek aja përsëritet edhe në fund tek A-primi, tek B-ja, B-primi, C-ja, C-primi dhe D-ja është thelbi dhe është pjesa më e rëndësishme që do të theksoj, prandaj vjet në mes dhe rrethohet me premtime dhe me inkurajime të cilat janë edhe sipër edhe poshtë. Por le ta shohim të gjithë pasazhin se çfarë i thot, cilat janë këto premtime dhe cilat janë këto inkurajime që Perëndia, premtime me kusht, do të them. Asnjë njeri nuk do të mund të qëndrojë para teje gjithë ditët e jetës tënde. Ashtu siç kam qenë me Mojsiun, do të jem me ty. Nuk do të lë, nuk do të të braktis. Okej. Okay. Mojsiu ka vdekur, misioni Mojsiut e pamë cili ishte, cili është misioni i Jozueut, e cili na jep në fakt një varg më poshtë, sepse ti do të bësh që ky popull të zotërojë tokën të cilën u betoha t'u jap etërve të tyre. Ky është misioni i Jozueut. Nuk është një lloj si i Mojsiut, nuk është që të jetë në kuptimin e një shërbëtori, ashtu si që ishte Mojsiu, lidhje me ligjin, sepse, po të shihni në fund të Jozueut, në kapitull 24, gjithashtu Jozueut cilësohet si shërbëtori i Zotit, dhe nuk ishte vetëm Mojsiu, Abrahami ishte shërbëtori i Zotit, Jobi ishte shërbëtori i Zotit, gjithashtu, edhe Jozueut në fund kapitull 24. Por, edhe një herë, ky premtim ka bëj pikërisht me misionin i cili mund tjetë mision ushtarak mund të quen. A i dhe duhet të afus popullin e Izraelit në tokën e premtuar dhe që të bëj këtë dhe duhet që të ndeshet me të gjitha fiset në Kanan. Dhe duhet të luftore. Dhe dhe gjore premtimin. As një njëri nuk do të mund të qëndrojë për partë e.
gjithë ditët e jetës tënde. Nëse folim për Mojsiun, nëse folim për Zotin, nëse folim për Jozuen, çfarë di? Jozueu për Zotin është pikërisht çfarë ka parë që ai ka bërë përmes Mojsiut, sepse ka qenë një kohë mjaft të gjatë me Mojsiun dhe ka parë se si Zoti flet me Mojsiun, u ngjit në mal për të marrë tabletat, kur Mojsiu shkonte tek tenda ku Perëndia vinte me kolonën e re dhe fliste aty bashkë me Jozueun, edhe Jozueu fuste brenda, kurse Mojsiu, ndërsa Mojsiu dilte, Jozueu vazhdonte të shndronte përsëri në tend. Kishte parë kush është Zoti i Mojsiut, i cili është edhe Zoti i Jozueut, i cili po i premton atij që nuk do ketë njëri që të ndroj për para ti gjithë ditët e jetës e ti. Ashtu si që kam qenë me Mojsiut, do t'jem edhe me ty. Nuk do të të la, nuk do të praktisë. Zoti e di çfarë përkallon Jozueu. Zoti e di çfarë ka nevojë Jozueu. Zoti i flet zemrës së Jozueut sipas nevojës së tij. I premton që do të jetë me ta. I fort dhe trit. Ka nevojë t'i kujtojë në fakt që siç e përmendëm pak më parë, kur ai vajti për të parë tokën e premtuar, ishte mjaft entuziast. Nuk t'ju kujtoj që nga dy njerëzit në atë kohë nga gjithë asambleja, 600,000, vetëm dy hynë në tokën e premtuar. Vetëm Jozueu dhe Kalebi. Dhe të tregon edhe mision, cili është misioni i Jozueu. Mundesht Izabel më tha që kishtë donde të pikturon dhe diqka në dhonë dhe i duhe boj. Ishte një boj e veçanë të cilën nuk mund të gjende, do duhe unë tablija për të. Por mënyra se si unë funksionoj, do më thënë, ma kërkoj që duhet ishte një ditë caktuar, e tha e dua këtë ditë, ishte e hanë. Dhe u tregova i mënqur, po them, sepse nuk i premtova që do t'ja qoja, sepse në moment konsiderova gjithë ditë çfarë duhet bëja të hënën, e thash ndoshta mund të ta sjell. Dhe është për shkak të kufizimit që unë jam, që ndonjëherë ose ne jemi që të mbajmë premtimet që ne japim. Jozue, konsidero kush po e bën këtë premtim. Është pikërisht Perëndia që po i premton Jozueut. Dhe mund të ketë këtë siguri. Askush nuk do të qëndrojë përpara tij, sepse Perëndia do të jetë me atë siç ka qenë me Mojsiun, ai nuk ka për të lënë, nuk ka për ta braktisur. Perëndia është ai që thotë se ai është, dhe Perëndia është besnik. Dhe Perëndia i mban premtimet e tij. Amen. Perëndia mban premtimet e tij. Vetëm një i fortë e shumë trim, do të kthej pak mbrapsht, sepse ligji përmendet përpara këtu në mënyrë që të kesh mbarësi, ka lidhje pra ashtaj premtimi me kusht, dhe në fakt të gjitha premtimet kanë të bëjnë me këtë. Një i fortë e shumë trim për të mbajtur të gjithë ligjin. Pra, në qëse do të mbash të gjithë ligjin, do të kesh mbarësi. Kudo që të shkosh. Cila do t'ishte mbarësia, cili do t'ishte sukses, sukses mbarësi, do më thënë është paga shumë e njëta. Cili mendoni është, do të konsideroj sukses për Jozueun në këtë situatë. Pa tjetër do t'ishte përmbushje e mision, që kishte, që t'fuste popullin e Perëndisë, por si mund t'a bënda e këtë mision, veqë në qose do t'vazhdon dhe t'i binde e Perëndisë. Dhe këtu është thelbi i gjithë, si thua, kësaj strukture. Mos të ndahet ky libër i ligjit nga goja jote dhe mediton mbi të ditë e natë, në mënyrë që të kujdesesh të bësh të gjitha që janë të shkruar në të,
sepse atëherë do të ecësh përpara në rrugën tënde dhe atëherë do të kesh mbarësi. Ligji i Zotit. Bash vullneti i Zotit. Për jetën e Josueut. Perëndia e dha ligjin, Josueu e ka dhe është inkurajuar që të ketë një kopje gjithmonë në mënyrë të di që të di se çfarë do Perëndia prej ti. Gjithashtu, kombi Izraelit duhet të kishte një kopje dhe një herë në 7 vjet duhej që në të gjithë praninë e asamblesë të mund të lexohej ligji i Zotit në mënyrë që të dini se çfarë do Perëndia prej Izraelit. Nuk është thjesht që ta mësojmë përmendesh dhe do jetë shumë mirë që ta mësojmë përmendesh. Nuk do thotë që si thuash të jetë në gojën tonë dhe çfarë kuptimi ka? Çfarë kuptimi ka? Ai çfarë Zoti po i thotë Izraelit që mos të ndahet ky libër i ligjit nga goja jote. Dhe vazhdon dhe mediton mbi të ditë e natë. Dhe disa pasazhe janë të njohura për neve. Por është një pasazh mjaft i njohur. Dëgjo, o Izrael. Nga ligji për të rirë, kapitulli 6, vargu, fillon të vargu 4. Dhe thot, dëgjo, o Izrael. Zoti Perëndia e ynë është një i vetëm. Ti do të duash pra Zotin, Perëndin tënë, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë zemën tënde, me gjithë shpirtin tënde, dhe me gjithë mëndjen tënde. Dëgjoni me vëmëndjen. Dhe këto fjalë që sot po të urdhëroj do të mbeten në zemrën tënde. Do të angulitësh bijve të tu, do të flasësh për to kur rri ulur në shtëpi, kur ecën rrugës, kur ke rënë në shtrat dhe kur qohesh. Do t'i lidhësh si një shenjë në dorë dhe do t'i jenë shirita midis syve dhe do t'i shkruash mbi pllakat e shtëpisë sate dhe mbi portat e tua. Është mjaft e qartë çfarë do Perëndia nga populli i ti lidhur me ligjin, edhe në këtë rast nga Josueu lidhur me ligjin. Por jo thjesht ta di dhe të meditoj, dhe po t'i kthejmë psalmit 1, nuk do të citoj, por është e qartë, lum njeriu që mediton ditën e natë me ligjin e Zotit. Ai do të jetë si pemë mbjell gjatë brigjeve të ujë që gjethet e ti nuk fishken, dhe gjithmonë ka mbarësi. Atëherë do të kesh mbarësi. Dhe kthehemi mbrapsht, i fortë dhe trim. Mos ki frikë dhe mos u trondit, sepse Zoti Perëndia jytë është me ty kudo që të shkosh. Zoti Perëndia jytë është me ty. Pra, të meditosh mbi të ditën natë në mënyrë që të kujdesesh të bësh. Vargu 7 thot, për të mbajtur dhe për të bërë. Edhe është një ide tek vargu 8, në mënyrë që të kujdesesh që të bësh të gjitha që janë të shkruajtura në të, sepse atëherë do të kesh mbarësi. Premtimi duket i mrekullueshëm, a vetëm. Fakti që Zoti i flet, vetë Zoti i flet Josueut, ti mund t'jesh duke thënë, kjo është pikërisht çfarë unë kam nevojë. A, sikur, të mund të më fliste Zoti, ashtu si që foli Josueut. Dhe pyetja është, a e ka bërë këtë Perëndia për ty? A flet Perëndia sot? A flet Perëndia sot? Përgjigja është po. Perëndia flet, vazhdon të flasë. Fjala e Perëndis mbetet për jetë. Fjala e Perëndis mbetet për jetë. Ajo çfarë është folur, bën eko
Pra ai që është folur që nga fillimi, bën eko deri në ditët tona, dhe është e njëta fjalë. Nuk ka asgjë të veçantë nëse se si Perëndia i flet Josueut, sepse në mënyrë të njëjtë Perëndia na flet neve sot. Nuk do të lënë, nuk do të braktis, është i njëjti premtim që Perëndia i jep, na jep edhe neve sot. Gjendet edhe te dhjata e re. Mund ta gjeni tek Hebrejve, mund shikoni tek kapitulli 13, besoj që është. Kam ngelë mrapa me këto. Është tek kapitulli 13, vargu 5. Është pak specifik në lidhje aty sepse thot mos u jemi pas paras. Aqë çfarë keni është mjaftueshëm. Perëndia ju ka premtuar. Nuk do të lë, nuk do të braktis. Është njëri citim që merret pikërisht nga këto pasazhe sepse përsëriten disa herë. Nuk do të lë, nuk do të braktis, përsëriten disa herë. Por është një pasazh i cili përmbledh të gjitha çfarë ne po flasim. Lidhje me premtimet e Perëndis, lidhje me inkurajimet, lidhje me çfarë kërkon Perëndia prej nesh, lidhje me premtim, me kusht, me atë çfarë Perëndia do prej nesh. Pasazhi është i njohur. Është nga Gjoni 14, vargjet 15 deri në 19. Nëse më doni, zbatoni urdhërimet e mia, okay? Cila ishte kjo? Ky ligj nuk duhet ndarë nga goja jote. Mos të ndarë ky ligj nga goja jote dhe mediton mbi të ditë e natë. Nëse më doni, zbatoni urdhërimet e mia. Dhe unë do t'i lutem Atit dhe ai do t'i jap një ngushëllues tjetër. Është pikërisht Zoti duke ju folur dishepujve të tij. Ndërsa i përgatit, ndërsa është gati për të shkuar në kryq, dhe thotë çfarë do të ndodhë. Një ngushëllues tjetër që do të qëndrojë gjithmonë me ju. Ua! Nuk do të lë, nuk do të braktis, do të jetë me ty, do të qëndrojë gjithmonë me ju. Ky ngushëllues për këtë fjalë, frymën e së vërtetës që bota nuk mund ta marrë, sepse nuk e sheh dhe nuk e njeh, por ju e njihni sepse qëndron me ju dhe do të jetë në ju. Krishti Emanuel, Zoti me ne, dërgon frymën e tij të shenjtë, Perëndia në ne. Wow! A nuk është një lloj? A nuk bën eko pak a shumë një lloj me atë çfarë Perëndia po i thotë Josueut? Zbato urdhërimet e mia, unë do të jem me ty për jetë, në ty. Nuk do t'ju lë bonjak, nuk do t'ju lë jetim. Në qëse nuk e dini, fjallën bonjak është e njëjtë, jetim pra. Do të kthehem të kju po fletë në basi, do të vdes dhe do të rinjallet. Edhe pa kohë dhe boda nuk do të më shohë, por ju do të më shihni, sepse unë jetoj. Edhe ju do t'jetoni. Fjallë e Perëndis bon eko. Nga fillimi dhe deri më sot. Dhe fjala e Perëndis mbetet për jetë. Premtimet e Josueut janë për ne. Vetëm, ndoshta edhe një diçka të fundit, nuk duhet, si të thush, ta keq interpretoni. Sepse cili është misioni juaj? Ju nuk jeni Josue. Nuk keni si mision të fusni Shqipërinë në Europë, toka e premtuar, nuk e di. Kthehen te politika. Nuk është ky qëllimi. Shkoni dhe ndërsa shkoni bëni dishepuj nga të gjitha kombet. Ky është urdhërimi i madh. Ky është misioni kishës. Ky është misioni ynë. Dhe unë do të jem me ju gjithë ditët deri në mbarim të epokës. Ishte premtimi i Krishtit për dishepujt, i cili është për ne. Misioni jon nuk është një lloj me misionin e Josue, por është i njëjti Perëndi, i cili na flet ne dhe na premton dhe na inkurajon në të njëjtën mënyrë siç i premtoi dhe inkurajoi Josueun. Shpresoj që marrim zemër nga fakti se kush është ai që
i bën këto premtime. Sepse ai i mban premtimet që i bën. Le të lutemi. O Perëndie, erdhëm në fillim shërbesës duke thënë që ti njeh zemrat tona. Edhe ti përsëri njeh zemrat tona. Ti e di se si ti e përdor fjalën tënde. Dhe lutemi Zot Perëndie që kemi kushtuar vëmendje fjalës tënde këtë mëngjes. Për të parë premtimet e tua, për të parë se kush ti je, për të parë te karakteri yt, për të parë mirësinë tënde, besnikërinë tënde, sepse ti je i njëjtë dje sot dhe për jetë, Zot Perëndie. Dhe për shkak të kësaj, të mund të rritet besimi ynë në ty, që të mund të zëm besë ty, O Perëndie. Edhe të mbështetemi plotësisht tek ti. Shpresoj që fjala jote na ka inkurajuar këtë mëngjes. Dhe për këtë ne lutemi, që të vazhdosh na inkurajosh, do të vazhdosh na përdorosh. Për lavdin tënde. Amen.